Rikthehem sërish bashkë në vazhdim të këtij edicioni të emisionit do të flasim për filmin Diamanti, premiera e së cilit për publikun e gjerë do të jetë sonte në Cineplex. Është një film i cili ende pa u shfaqur ka zgjuar vëmendje shumë të madhe tek gjithë shikuesit, marr parasysh komentet shumë pozitive që kanë qenë nga premiera e mbyllur që ka pas. Me neve në studio për diskutuar rreth kësaj është regjisori i filmit Genc Berisha si dhe aktori Muhamed Arifi. Mirë se keni ardhur. Mirë se faleminderit që u zgjuat. Në ardhjerë, të ndukët Muhamedi ka pas pak ma problemu zhjumë. Jo, që të kohë në fundit po qonë herët vëqë kur po kam gjerim. Po më bjerë mu që u ka 15 shtatë, për në një ishe për shkollës mes, më ka që herët... Ka që herët rrallë. Në ashtu dalë me vrapu në meti kështu. Po, në ashtu për vreja. Me metin po delë me vrapua? Po, për në ishe, ja, i ku më një më të kilogram, për në ishe, që një muje dy aftë. Do me u për rolin këto ju kilogram. Po flasim përgjithsisht për premierën e filmit që do të jetë sonte, unë e thash që kam dëgju komente shumë pozitive nga premiera e mbyllur që ka pas. S'po ta rastin me pa kur që premiera e mbyllur, por me gjithat komentet janë shpërnda, edhe po më duket që interesimi njerëzve është shumë i madhë me pa filmin, e keni vrejtë edhe ju këtë energji pozitive. Po njën e pëqillimit që e kena po premierën e mbyllur, ka qenë që barëm të partë me pa ekipa që ka punu atë, edhe dyta mi marë komente se si që shpjo do këtë paka shumë filmi, edhe përgjësi ka ndalë këtë knaqën, normal ka qeni ekipe madhe që këtë la këna punu, edhe mësafirt prezent që këna po disa mësafirt special për me nadhon menimet e tëne, kështu që për informatav që i këna mledhë për tëne janë ndalë shumë knaqën, edhe këtë kjo zhuru më bo, këtë kjo, me thonë kjo marketing u bo në bazë të knasis që e kam pas ata, ose në gjenjes që e kam pas ata në film, edhe ka qenë e mira gënë se kanë qenë të profileve të ndryshme, nuk kanë qenë vetëm njërës të fushës artistike. Prej anës teknike që kanë qenë, dirit e aktorët edhe që me thonë jo, njërës që ta kanë përkram përgjësi gjatë rrugtimit procesit filmit, edhe i kena marë normal komente pozitive, edhe menoj që për një me kena bo një punë shkëllqish me kështu me thonë, është një film që vjerë edhe knaqës të e shiku dirin fund. Po presë që sot masi është edhe premjera e hapën për publikën me pas shikus që thujmë për kinema, tek e fundit shikus i vjen për më knaqin e kena shërbyq ata, kështë që ma mërë menje që... Me që ka qenë premjera e mbyllur, Muhamed, u liru pak prej këti stresit premjeras, apo jo? Veç një para prakisht profesor, qa me fullë të shumë e mas genci... Për qka? Qa me fullë mas genci e anive të këtë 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 k A, në rejtë, para kamera, me të duna, a vidin që rëma gjemë përjetin. Po, është të vërtej që përnime, kemi pos, po flasone, profesionalisht, stres, para premjere, si kom pos një farë stresi që, bile, komendit më atë ma që mu, po haj, që s'ki me dalë me lujtë atë jetë, i kime këshyrë. Mbash. O, dhe shë nuk e dini, o, dhe shë a këtë ndjerë, që shë, a ka dalë, që shë këtë rëmenu. Për nëjshë, ka qeni sfide e mja për arsye se me për cilë personajin prej zënjushës, në në shpërcile personajët të Diamanti, i kum pas një frikë te për të madhe për arsye se trijerë para se me dalë në gjerim, e kum këshyrë filmin. Sarë që këna pasë, që kum pasë këna e mërë shazonjushën e kësusha, më në thësha që pja huqë, thësha personajët e problemë, e këni mas një 2 vjetë e këna. E kum pasë për mirë, ka dalë është pëlqyjarë zakonin shumë, edhe ka dalë një film te për i mirë, jo pëse është filmi jo, po ka dojnë një film të e për i mirë, një film që kanë më knasë shumë shikust me të. Edhe reali është diçka që pimungon realizimeve në Kosovë genë, sepse kemi parë jo shpesh realizuan filmat të tilë. E përmendë dhe më herët që shikusi ka dëshirë që të shkojnë kene madhe të knaqët duke e parë filmin, pak të në dhe të qesh kras, krej zhvillimeve që po ndodhi në Kosovë. Po, përveç temës, do më thonë, për mu arritjen është ta ma e madhe që ajo via dramaturgjike ose storytelling, të e përmi, dhe me thonë, t'i ullë është një ore, 40 minuta e këshyra dhe përveç që e kini një humor brena filmit e kjithë një njare që zhvillohet mes këtëne personajëve. Edhe t'ashti na, kër e këna pas këtë skenaru, doshme një e gati edhe teknikisht e krejt, dhe me thonë, në këtë aspekt, këna doshme pas një film komplet që kërshkona në kinema mu s'mo marrë me detale teknike ose mi pengu dishka ose, po me këshyrë filmin që shkon me këshyrë një film t'huj. Për tre këtonin është bajk i shtirë me prodhu kësi loj filmav, kësi loj zhanri, edhe dyta është që ti i ki shansat shumë atë nuaj se filma ndërkomtar kër e din që i përkraja shumë e vogël, mës me mri produktin e dëshirum.
e kjo neve nuk na ka ndodhe. Më thonë, për neve ka do një produkt super I mirë, për neve ka do një produkt që ashtu qysh e kena menu, edhe po mënoj që publika o ka lyp me, kur shkon në kinema, me dal pi streseve të përdishmërish, pi temave që I folën kafe ose dishka, edhe me po dishka tre, edhe me po një tregim cili a I ka mu knajt në qatë rukëtim që është, mu bo pjesë që ati rukëtimi. Po mdo këtë që kam e pëlqy publikës, po mdo këtë që është një relax kur shkon në kinema aj. Na nuk kena kursy asë në gjuh, asë në skena, asë të gjithë, dhe më thoni, kena marë qyshën personare, qyshën karakteret e të në qashtu edhe I kena edhe gjuhën, edhe, më thoni, realizimin e kena, po mdo këtë ja kena, jo kena përshtat në filmave të, në stamë të Evropës e tuj, po për një me kena tentu edhe realizimin më kanë ma dinamik, më dokë, me pas atëfar, që thonë atëfar luken e këto me, fol, me pas I filmat e huj, kështu që, Për mu jam I kënaqëm që përbohet meti më dhe s'pëthot Hade të lavdojmë ose mos të lavdojmë filmin kur ti vet e një vetën rahat kur të prezenton në film që ajo është do më thonë kur është që ti ke dalë me një rezultat të kënaqshëm. Regjia, ju lutëm në ndërkohë të transmitojmë pak edhe pamje të trailerit të filmit, të shohim pak a shumë edhe shikuesit se çka I pret nga sonte në Cineplex. Një numër shumë I madh I aktorëve, keni qenë një ekipe madhe që keni punu edhe faktikisht energjia gjithmonë në filma që I realizoni edhe te Zonjusha më parë por edhe nga traileri I filmit që e pash te Diamanti, duket që është një atmosferë e jashtëzakonshme gjatë kohës sa dhe xhironi. Çysh ka qenë realisht Muhamet? Absolutisht që... Në ndërpo tani kom e kujtë edhe për një rast konkret. Së tash, kure veç kure përmenë këtë rast... Tipit disenet. Kretë tipit disenet. Më kujtu në plët... Indiu në gjonë, ti. Më kujtu në plët raste që ka ndodhë. Për një me të Diamanti, edhe të Zonjusha, po edhe të Diamanti ka qenë jashtë zakonisht, fan edhe ka qenë tepër, interesat kanë qenë gjerimet, edhe ka qenë shumë knaqësi e madhe me punu. Veç pak po vrejet që I ke hupë që ato kilogram. Po. Me që keni gjyru ka dhjetore vitit kaljume po. Dhe pak mas vitit 3 po vrejet të përkësoj. Për ishtë ka qenë tepër mirë kanë qenë gjerimet, tepër nuk u konë punë me ngarkes. U konë mu knaqë në gjerim. Qunë më në gjerim, se ke di që sot ki gjerim, Nuk e pritu me shku, a po, që është nuk po shkojnë, të shkoj këtë dita te për shpejt. Se, u kam fenomenal. Veç pa gëndë, së ndojnë atë që ajë rosti speciali, një skin që e ke posë shumë të veçant me Luan Johan, dhe gjova që s'keni mujt disa her është dosh me këtë disa dubla, I keni bodri, sa ka përfundu skena. Po, është vërtet. Në trailer nuk pesho që atë skenë që është përshirë? Jo, nuk është përshirë trailer që atë skenë. Jo, unë alë në trailer më përshirë. Është një skenë me profesorin, dhe më ka qenë skenë, dita e me pare gjërimi që ajo më ndohë këta. Po, sërë. Me sa po më kujtohë të është. Edhe është një skenë që kishë më mpudhë profesori Luan, po atë ftyrën që ka profesori ishe pa mundur me gjiru. Ishe pa mundur me gjiru edhe ishe I lidhën në karikë dhe ta ishe I shkuadrit, do më në kaune. Edhe, veç një ftyrë që bëjke një shka sa edhe vi kemë në putë, unë në dësha me dek. Dikur jatë... Edhe gjithë e pengoj këtë dikur shtjetër, se s'ke shfaj kështë që e preshke gjirinë. O Besartu, o Gens, o gjithë kështë ke shfaj. Qa, bëte me kumpon se mu bujë me lanë, dhe që... Se di jakim. Ja, o më kërëth këtë. Na la din më njëz, na la me një skin. Hajde dhe njerë, hajde dhe njerë. E unë me nova njerë. Med, bënë serios, hajde dhe njerë. Me nova të tërsen që po vetë, jo mirë. Mirë pështo, hajde dhe njerë. Dhe të pas ka do, është ashtë në gjithë ka ka do. Gjithë ka ka do dhe dhe modi, ka qenë fenomenal, ka qenë fenomenal. Gjendë të përmandëm që... Oshtë një përparsi pak kër këtë ekipa e ka një vëllnet mirë të... Adin mardhë me kry punën që e kanë. Edhe kur të marrësh parasysh që qa po të vrejtë në film të ke fundit. Në shetë që së cila pjesë e ekipës, tu e marrë edhe aktorët e kanë venën e vetë. E shetë që edhe rolet ju kanë përshtatë, edhe ka një që tojnë e një vetën rahat një lëkurën, edhe që ashtu e ka një vetën rahat. Edhe kur ata që kanë marrë me pa filmin, kanë me vrejtë sa natyrshëm ka rrjedhë këtë procesi, edhe sa natyrshëm duken ata në personajët që I kanë. Kjo më duke është si rezultat që e ka një vetën edhe të relaksume në gjirime edhe të ratë që më do më thonë edhe në skenare, në proces e kise. Për një nga është një skenare I shtirë për tregun tonë, mja ofru, mi thonë, haj që për marë që ta shamull që për me animeri, mi thonë, mërë ki më pusë që ta shme adin një mashkull se diçka kështë, adin edhe është një ledzim për një me është, ta shë më vjenë në puthë kë, adin, një vetën,
Po kur bëhet një atmosferë shumë e mirë, dhe është që jena ato e prodhu një film cili qysh po keshim na në set që ashtu do të dhe kesh edhe publikun publika sa. Ti normal që relaksosh edhe kimë një shumë më rahat. Besoj është knasi edhe për aktor, sepse jo shpesh ju bjerë, Muhammed, me lujt filmat e tilë. Kështu që faktikisht edhe juve si aktor profesionist keni dëshirë me shpreja dhe talentin e ju edhe në pjesën e komedisë dhe filmat të tjilë. Po, realisht filmat tjilë, që është zënjusht dhe diamanti, nuk jenë që e më punu, në erë në atësef të më duke të na po flasë, është që nuk e di, këti zhëndrin nuk e di që është punu në erë. Normalisht është shumë knaqësi se, po thëmë, edhe në qysh, në varët, këtë varët dhe pe asaj që kush e punën edhe kush është në kast, edhe qëfar energjie kam pra në asaj kaste. Po thëmë, e thash edhe më herët që këtu ka qenë jashtë zakonisht mirë për arsye se ka qenë energjia të e për pozitive. Edhe më dhe pse, më se njësi tash me thonë që më dhe me këna lujtë pa pare, zish ka? Po, ka mundohal edhe të kjo kje. Po, nuk, realisht, me një intervjist ku më thonë që kërë më kam vetë diçka për punën, tha, filmin dhe e keni ba pa parë, thashu nuk është e vërtet. Thash nuk është e vërtet, thash, blë kjo është thash filmi që më pagu në erë, mas shumë ti në erë, thash tu më pagu 1 milion euro, thash për vëllënet. Më pagu 1 milion euro vëllënet. Dëmonë, ka një herë, në që loj raste, nuk është më rëndësi parja. Thëmë, sinqerisht nuk është më rëndësi parja, kur është qështë me si e madhe me shku. Më stuj bre se gjenci në tjetërin film, apet jo tirë pa pare, më se deklaro kështu. One këmë thonë pra... Ti më do këtë kishe njone për iniciatorë. Se zakonisht kërë kretëm zonjush në filmin edhe tash të jaden, e tash qka. Më këtën edhe ti jetë, del, takosh me jetë edhe kjo. Ja nisëm do fitimet vogla që të nani e sen prej kine masë dhe dishka se na, se me thonë tash të lidhe që në ashtë derën e vetë me ku i ki qëto fondet këtu ishë për në kine maja, që ta për neve u kanë shumë e rëndësish me mu shfaq filmin Cineplex, dhe që ta është shumë e rëndësish me për neve me ardhë shikus me pa këtë film. Edhe për ata e kena ba një produkt cilin me ardhë shikus me pa. Se kjo është dëngjirë tash, këtë të jonë të këtu ishë me vetëm prej biletave. Edhe kur s'ka egzistu Cineplex e paracitën filmin në kinema ABC edhe aje i ka pas terminet e limitume pak se shumë filma, një vetëm një salë edhe shkon shpejt ashtë të hinë në konkurencë me filma ndërkomtarë në ato salë, ato është normal që kemi liru terminin brana 2-3 dite. Edhe kur unë dajtëm do më thonë i tregumë se sa shiku, se këto e që shka mëjtë edhe mas një kuaj po vjerë mëjtë, hej, pëse s'pe bojmë Pse pojmë vazhdimin. Ka dalë me të sa o lirumë, tash, abeden, janë nëse me pushu pa. Jo, jo, hajde, pja bojmë këta, edhe një, dhe më thonë një për iniciatorve, ka dhonë, ka qenë meti edhe kërë kena po vullnetin e kitë ekipës që me vazhdu, na normal që kena hi më prodhem të pjesës dytë. Që ajna arrujt, dhe më thonë, gabimet e zënjusë shës që kena po, si zviz dramatogjike, si në realitë, nuk i kena bartë në diamanti. Nuk i kena arru edhe komedisë që tashti njerë që shkojnë në kinema mos me pa humor të serialeve. Kjo ka qenë jana që u ka një sfit që dikush me rujt mos me pa komedin që veç e shojnë gjithë dhe dhe ose e shojnë në seriale. Normal tani jo dash me ikë pak teknikisht mike dhe me realizim edhe me skenar me ketë me kalu një nivel një shkallë më të nalë. Kështu që përdu me lidhë prapë që merita në ashtë a ma e madhe është e kastës që vullnetin tëne e ka pru këtë produkt. Këtë që përshojmë sot dhe që kënë me panë kënë ma sot është produkti i vullnetit të ekipës. Jo vetëm këta kam punuar për pagesi, pëse jo që përdu një aprish lezetin tash premierës edhe realizimit edhe krejt, por ndoshta duke e përmendur faktin që po ka financim shumë të pakt, zgjohet edhe interesimi institucionave për kate për kraje dhe filmat që realizohen në formë krejt të pavarur. Na nuk kena qenë krejt pa për kraje, na kena pas për kraje, në kena pas, po mu i me thonë që filmi lyp kosto shumë të madhe. Për me pru një produkt që kena pruna. Më thonë për me arme pas që të film, dine që kjo është ka vlerën shumë të madhe, kushton, shumë thjesht. Ku ndasht ta më lidhë që meti po thotë që menzis kena prit, po se po vina me vullnet në realizim të filmit. Unë e minoj që o ka prodhohet shumë pak. Edhe ka shumë regjisore dhe ka shumë aktore dhe ka... Po foli për këtë ekipës e mundësit janë shumë të vogla. Edhe të janë njës vetë më bua kryus. Problemi të na që prodhimi janë shumë i vogl. Prodhimi i filmit është shumë i vogl. Në më thonë, ti do është më mburë me një film që e kështë një film në vjetë. Po foli film të jo të financum nga qendra kinematografike, edhe pse na këna post-production,
po për film ku shkon ti në kinema e she. Jo filma të destinuar për festival ose që te, i prekin temat më të ndihshme, ty të vjen një film entertainment edhe ti është që është vetëm 1 vjet ose 1 5 vjet ose kështu. Unë mendoj që do të shoh më shumë me prodhu filma të cilët njerëz shkojnë edhe kanë një relax. Edhe normal që ka më pas më shumë hapësirë për aktorët më ardh me punu kësi filma, edhe ai normal që kënaqet edhe një vetën shumë të rahatshëm në proces. Erdhëm krejt në fund bisedës, por para se të ndohemi, dëgjoha që filmi do të jetë në 5 termine të ndryshme që do të shfaqet apo jo në Cineplex nga sonte. Sa e pashën e po, i kanë hapë, domethënë gjitha sallat, edhe pse pa, ka qenë interesimi i madh, po mduket për bileta. Sa e pashën e hina në web faqe të Cineplex, e pashë gati prej orës, na e kena e disa e di e kena orë, prej orës 7:30 është premiera, mduket që patë edhe ma herë termine, deri në 10 e diçka. Më thonë rrugtimin e fillon prej sotit në Cineplex, filmit e shojmë se sa, më kisha lu që kejt ata që kanë kose, mundësi me ardhë me pa filmin, kena një maneve shumë, në më thonë prej sotit, prej datës 25, është e hapne për publikën filmë. Të paktën me qesh në krejt zhvillime që përna ndodhin. Faleminderit shumë edhe njerë që ishit pjesë e emisionit sot, edhe shumë suksese sonte në premierë. Faleminderit, më të presim edhe natë ndjenjën të shohim se sa çfarë reagojnë. Çfarë reagojnë publiku? Na e kena pa se çfarë po reagojnë ekipa, çfarë po reagojnë bashkëtorët e diçka. Tash tani si mosën e kena ekipën. E kena publikun. Tash tashojm se a pi pëlqen kjo zhanër mas pare, dhe ma mërë menja që po. Edhe unë besoj shumë që po, dhe resa ka pas komente shumë pozitive. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit.